Kurti ka me tentu që të shkohet në zgjedhje për një goditje tjetër të radhës në zgjedhje. Kjo është veç parashikimi im për situatën që ky duhet ta eliminoj Vjosa Osmanin prej skenës politike. Patjetër. Për kra për presidentin, po vlitet që jenë marrë vesh. Leonard Kërçuku, kolega em, përmeni atë në emision, tha, që pas vërimin nga presidenca, tha, vesh që jenë marrë, është arrit marrëveshja mes Vjosa Osmanit dhe Albin Kurtit. Tani nëse dikush e ka përjetu këtë punën e përkrajes me thik mas shpine prej Kurtit e kumë përjetu onë. Dëmohën e di shumë qarë që është me shku tek të momenti të ratis. Vjosa Osmani edhe Kurtit të dytë meritojnë me dhonë logari para qytetarëve për atë që ka kanë premtu edhe kush janë, se asë njoni nuk janë... Po thusë që nuk e përkra Albin Kurti Vjosa Osmanin? Jo, këto janë... Ky është menaxhimi ndërmjet i trupit elektoral. Kurti e kupton drejt që një pjesë e elektoratit që voton për Kurtin sot është pjesa që i beson edhe Vjosa Osmanit.